është një mbrëmje e bukur marrë në kompleksin Reach të qendrës Kennedy, një objekt artesh skenike ku njerëzit presin për të vaksinuar. Erdha për të vaksinuar dhe ishte mjaft e thjeshtë. Erdha këtu me biçikletë, thot Alberto. Njerëzit mund të shijojnë edhe diçka ekstra kur vinë këtu për vaksinimin, i cili është falas dhe pa rezervim para prak. Pra njerëzit vaksinohen dhe marrin një birë falas, diçka që ju duk joshse Jonathanit, i cili po viziton qytetin. I actually learned about this. Mësova për këtë nga një reklam televizive para një ore. Unë udhëtoj shumë, prandaj e kam të vështirë të bëj rezervim për dy doza një herësh. Këtu pata mundësinë ta bëj vaksinën pa humbur kohë, madje të marr edhe një gotë birë. Nuk është ide e keqe, thot Jonathan, i cili ka ardhur në Washington për punë. Edhe atyre që nuk u intereson birra, joshen nga lehtësia e marrjes së vaksinës me një dozë të vetme Johnson & Johnson. Njerëzit ose duan vaksinën ose nuk e duan, prandaj duke joshur me birë, kjo nuk mendoj se do të ndryshojë në një gjë të madhe. Megjithatë, ne donim të shihnim qendrën në Reach, prandaj erdhëm. Bëm vaksinën, morëm një birë falas, plus është edhe ajri i pastër, thot Christine Berzak. Qeveria e Washingtonit dhe një kompani birre organizuan këtë ngjarje në bashkëpunim me qendrën Kennedy. Bira është thjesht diçka ekstra kur merr vaksinën. U organizua shumë shpejt, brenda 48 orësh, thot Lashel Davis e kompanisë birrës Solus. Aktivitete vaksinimi si ky janë një përpjekje për të arritur objektivin e presidentit Biden, imunizimin e 70% të popullsisë së rritur deri më 4 korrik. Ne kemi faqe interneti që ftojnë njerëzit për të vaksinuar sipas një kalendari, por bëjmë edhe aktivitete si ky që banorët ta dinë se vaksina është falas, bëhet lehtë dhe madje në formë argëtimi, thot John Falsicchio, nënkryetari i bashkisë. Punonjësit e kujdesit shëndetësor të qytetit që bën regjistrimet e quajtën aktivitetin një sukses. Në fillim nuk isha e sigurt për pjesëmarrjen, por ishte e shkëlqyer. Njerëzit mezi presin të bëjnë vaksinën, thot Alexis Fearing, punonjëse kujdesit shëndetësor. Këtë javë Washingtoni po i jep fund kufizimeve për restorantet, objektet e kultit, palestrat, pishinat, bibliotekat, dasmat dhe aktivitetet të tjera. Kufizimet për mjedisat e mëdha sportive dhe argëtuese pritet të hiqen muajin tjetër.